Shërbimet e stacionit të policisë kufitare Kapshtis në bashkëpunim me specialistët e seksionit për hetimin e narkotikëve të DVP Korçë dhe autoritetet doganore në vijim të punës për goditjen e krimeve ndërkufitare, finalizuan me sukses operacionin policor të koduar maskimi. Si rezultati këtij operacioni nga specialistët e seksionit për hetimin e narkotikëve të DVP Korçë u bë arrestimi në flagrancë i shtetasit RT 49 vjeç, banues në fshatin Drenov Korçë. Bazuar në analizën e riskut dhe në kontrollet me përzgjedhje në darje të Republikës së Shqipërisë, policia kufitare ka kaluar në vijën e dytë për kontroll më të imtësishëm automjetin T-Benz me drejtues shtetasin RT. Gjatë kontrollit të detajuar në pjesën e bagazhit tek bombla e gazit u gjetën dhe u sekuestruan në cilësinë e provës materiale 9.3 kg, sasi të cilën 49-vjeçari synonte ta trafikonte në drejtim të Greqisë. Në bashkëpunim me prokurorin, po vjojnë hetimet për dokumentimin e plot të këtij rasti dhe për vënje për para përgjegjësisë ligjore të shtetasve të tjerë të implikuar në këtë veprimtari kriminale.